back in Boeing. Po fluturoni me Boeing 104.6, po ikim drejt Prizrenit. Sot do është momenti të takohemi me miq tan që kemi në Prizren. Ai është një zotëri i cili ka mbaruar shkollën e mesme dhe fillore në Ferizaj dhe më pas gjatë shërbimit ushtarak në 1983-shin ka pësuar një dëmtim i cili e ka lënë në spitalin ushtarak në Beograd për një kohë shumë të gjatë. Por kjo se ka penguar aspak që ai të vazhdoi dhe të çojë qëllimet e tij deri në fund, pasi më vonë është kthyer për të vazhduar studimet për letërsi dhe gjuhë shqipe, të cilat i ka kryer në 94-5-ën, duke vazhduar studimet post-universitare, pastaj sigurt mos mjaftonin të gjitha këto, ka bër edhe doktoraturën për sa i përket etnologjisë dhe folklorit në 2014-ën. Wow. Për shumë vite ka punuar gazetar në disa gazeta të vendit, gjithashtu ka punuar edhe profesor dhe tashmë është pedagog në kolegjin UBT. Një personazh të cilin un kam shumë kënaqësi ta ftojmë në bisedë sepse ai është i vlerësuar me shumë çmime për sa i përket letërsisë së tij. Ka shkruar shumë, po shumë libra dhe ka një CV super të gjatë, për të cilën nuk po futem të flas, por e ftoj më mirë vetë në bisedë dhe e pyesim për të gjitha detajet. Zotin e Gjat Çoçaj në një lidhje direkte nga Prizreni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Si u gjejmë këtë mëngjes? Ç'bëhet në Prizren? Po, Prizreni si gjithmonë është qyteti bujar, qyteti mikpritës, dashamirës për të gjithë vizitorët nga të gjitha trojet shqiptare, gjithsande dhe është qyteti më i preferuar base për të gjithë shqiptare, duke mërë parasysh epitetin që ka pasur dhe rolin e rëndësinë historike dhe konsiderohet si qytet muzej. Zotin e Gjat, ka filluar të vi pranvera në Prizren? Është ngrohur në i të koha? Në base, pranvera këtë vit është pak se evonuar. Ka qenë koha jo aqe mirë, si kur është gjatër muaj shkurt më tepër se ç'duhet. E vërtet, në është ta? Jam kurioze, përsa i përket Prizrenit si një vënd për të jetuar, për të studiuar, apo haset edhe Prizrenim atë fenomenin mbar shqiptarë dhe ndoshta mbar Balkanas që të ikin rinia, të largohen dhe të vazhdojnë studime apo edhe karriera jashtë vëndit? Faleminderit për pyetjen, për interesimin, pasi kjo është plaga dhe brenga më e madhe e të gjithë shqiptarve, por në veçanti e atyre të cilët jetojnë në Kosovë, ku e vetmi shtet në Evropë që ende nuk e ka lëvizjen e lirë të qytetarëve, dhe mbase për këtë arsye numri i madh i të rinjive të cilët kërkojnë që sapo të jepet mundësia e parë ta lënë vendin sepse nuk e shohin ardhmërinë në Kosovë, mbase për shkak të ngjarjeve të shumta të cilat kanë ndodhur ose në plan të parë për mungesë të punësimit. Pavarësisht se kemi një numër të madh të rinjeve të cilët ndjekin studimet dhe janë të regjistruar në universitetet, qofshin ato shtetërore apo edhe në universitetet private, numër të madh të tyre kemi, mirë po ata thonë që sa po të jepet mundësia do të dalin jashtë vendit ku e shohin ardhmërinë jashtë vendit. Në anën tjetër, në base këtu një ndikim të madh ka edhe politika, sepse të rinjët të cilët në mas të madhe kanë besuar dogmave ta quaj të politikës në përgjësi dhe gjoja se do të krijohen kushtet të mira pasardhjes në pushtet dhe për kundra zidë dhe thotë premtimet kanë ngelur premtime dhe numri i të rinjeve të cilët kanë votuar partitë politike, përkatësisht ato që janë tani në pushtet, dhe nuk kanë arritur që të bëjnë asgjë më shumë se partitë tjera të cilat ishin deri më tash në pushtet. Dhe këtu është një zhgënjim i të rinjeve, por edhe problemet të tjera që shto këtu numrin e madh të papunëve. Pra nuk është vetëm çështje ekonomike, është edhe një çështje e të ndjekurit një karriere apo të zhvilluarit personal. Ju pyes zotin e Gjat se ju e ndjeni akoma më afër se sa ne, duke qenë në kontakt të përditshëm me studentët, ma mërmendja që ju e flisni shumë shpesh këtë temë.
Sigurisht që një nga temat të cilën e diskutojmë me student dhe me të rinjët është mundësia e punësimit apo mos mundësia e punësimit pas përfundimit të studimeve dhe ata një numër i madh i tyre shprehin dëshirën se po ju dha mundësia, përkatësisht po morën vizën, do të nisin që tash të shkojnë të krijojnë pak a shumë një bazë ekonomike dhe pastaj si pas tyre nuk është vonë që t'i kthehen studimeve edhe pasi ta kenë krijuar një bazë sa do të vogël ekonomike. Kjo është brengë e përgjithshme, do thotë, në Kosovë, mendoj që edhe në shtetet e Ballkanit, sepse kemi informacione për shkak se një numër të madh të rinjeve tanë të komunës së Prizrenit, ne e quajmë komunë prefekturën si ju në Shqipëri që e quani, një numër i madh i të rinjeve të zonave të komunës së Prizrenit punojnë në vendet e Ballkanit, siç është në Kroaci, në Bullgari, në Hungari, dhe ky problem është domethënë edhe te ato shtete të cilat janë pjesë e Evropës, pra dëshirojnë që të shkojnë më thellësi te Evropës, përkatësisht në Gjermani, në Angli, në vise tjera. E drejtë, e drejtë është një fenomen që po e shohim edhe në Shqipëri, e kemi parë në Maqedoni, në Kosovë, në shqiptar të gjitha trojeve, por sigurisht të përhapur edhe në Ballkan, ndoshta edhe në Evropë. Kështu që është një ndër problemet madhore, prandaj e ndjeva që ta diskutonim me ju. Zotëria Xhat, më bëri përshtypje dhe diçka duke lexuar CV-n tuaj, jerzoni shumë të pasur. Më bëri përshtypje që ju jeni kthyer studime dhe vetëm, meqense po flasim për pjesën studentore. Vite mbrapa, do të thonë, kur nuk është vonë, siç thuhet, por rreth mos është 30 vjeçar keni filluar studimet në Tiranë, apo jo? Po. Do më thënë, si ishte kjo dëshirë kaq e madhe për dije që ju nuk njohët mosh për të vazhduar, një rrugëtim i cili ju çoi deri në doktoraturë dhe në gjithë këtë CV kaq të pasur? Për pas interesimit që thashë që në fillim, përkatësisht në CV-n time që shkruan, duke menduar se një njeri cili është përballur me verbësin dhe duke qenë për dy vite i verbët, kam qenë shumë i etur për dije dhe rruga vetme e inkorporimit e socializimit me njerëz ka qenë rruga e shkollimit dhe njeriu për të dëshmuar dhe për t'i treguar dhe brezave të tjerë dhe të tjerëve që vetëm me punë dhe me arsim të pandalshëm ose të pandërprer mund të arri në jetë atë që dëshiron. Dhe kjo është arsyeja ime se unë fillimisht pas përfundimit të studimeve, po edhe si fëmijë kam mësuar interesim për etnologjinë, për trashëgiminë kulturore në përgjithësi dhe kjo më ka bërë që pastaj të regjistrohem në qendrën e studimeve albanologjike që tash është Akademia e Studimeve Albanologjike ku kam ndjekur sepse para se të regjistrohem në doktoratur kam qenë pjesë përbërëse e disa ekspeditave shkencore të punonisve shkencore të cilët kanë ardhur nga Tirana po edhe nga Prishtina dhe i kam udhëhequr në ekspeditat shkencore në zonat e Hasit që gjinden fare në kufi me Shqipërinë. Nuk është rastësore, mendoj, i gjithë interesi për etnologjinë, duke qenë se jeni i frymzuar nga vendi ku vini nga një vend, nga Shqiptaria e madhe, që ma merr mendja për sa i përket etnologjisë, nuk kemi gjë mangut, apo jo? Po këtë mund të ma thoni ju si profesionist më mirë. Po, çështjet... Dëgjo, zotin e gjatë, ne mund të na mungojnë një çik faktet. Po. Në fakt, ne faktet ende nuk i kemi mbledhur, për shembull, në trashëgiminë tonë kulturore, në përgjithësi, duhet të them se janë ende dhe është momenti i fundit që etnologjia t'i bëj hapat e fundit në mbledhjen e atyre elementeve të cilat kanë mbetur edhe sot. Unë dua të ilustroj vetëm një fakt se për rreth 20 vite kam punuar në një studim të cilin e kam botuar në vitin në 2019, Kalin Traditën Shqiptare, me tre volume, gjithsej 1800 faqe, dhe në gjithë hapsirën shqiptare, përfshi këtu edhe Qamerin, Malin e Zi,
Kosovën lindore, përkatësisht Luginën, e okay. Mos flasim për Shqipëri dhe për Maqedoni. Pra, gjithkunde dhe jam habitur se si është ruetur ende, ndonëse në shtresa pak të mundura nga haresa, por nëse ne e trazojmë atë hares, do të gjenjme elementet të cilat thash është momenti i fundit që t'i mbledhim këto dhe t'i publikojmë, sepse ne si popull kemi dëshmuar dhe gjithni e më tepër po dëshmojmë se jemi një popull me tradita të lashta dhe shumë të pasura të cilat gjithsesi është obligimi joni që t'i mbledhim dhe t'i publikojmë përkatësisht, t'i tregojmë edhe të rinjëve, po edhe botës se ne kemi mbijetuar gjatë historisë për kunder dhunës, për kunder shumë sundimeve të cilat kanë mbretëruar në zonat tona, ka mbijetuar trashëgimia kulturore e cila na ka karakterizuar dhe fal kësaj trashëgimie sot kemi mbetur si popull i njohur. Janë me qindra gjuhë të perandive ose të perandorive të cilat janë zhdukur dhe nuk ekzistojnë më, për shembull gjuha latine nuk ekziston, që mendohet se është e lartë. Gjithashtu gjuha osmanishte e vjetër nuk ekziston, gjuha e perandorive, kurse gjuha shqipe përkundër luftës, përkundër sakrificave të mëdha ekziston dhe mendoj që ekzistimi i gjuhës shqipe është fal traditës son, fal trashëgimisë son kulturore. E vërtet, shumë e vërtet, zotë Nexhat, dhe nuk kam çfarë të shtoj më pas kësaj, ishte pika e duhur për këtë bisedë. Do t'ju falenderojmë shumë që ishit me ne këtë mëngjes në Boeing 104.6, do t'ju urojmë shumë suksese në të gjitha punët tuaja dhe shpresojmë që të keni botimet e reja sa më shpejt dhe do të shihemi përsëri për të folur për to. Faleminderit dhe suksese juve dhe të gjithë dëgjuesve dhe shikuesve tuaj. Faleminderit shumë. Gjithë të mirat, mirupafshim. Faleminderit, mirupafshim. Nga zoti Nexhat, pasi morëm edhe një atmosferë etnologjike të gjithë shqiptarisë dhe sa mirë që kishim një profesor që na fliste për këtë punë. Po, pikërisht. Do të shkëputemi për pakës muzikë dhe do të vazhdojmë udhëtimin drejt Prizrenit, që është edhe destinacioni i ditës për sot. Ndërkohë ju kemi pyetur me cilën këngë do të përfaqësoje veten. 069 4100 numri telefonit.